Një studim i ri tregon se problemet buxhetore që kanë detyruar mjetet e informimit kudo në Shtetet e Bashkuara të pushojnë nga puna mbjaft gazetar, kanë bërë që njerëzit u drejtohen tani formave të tjera për të marrë lajmet. Këto janë rezultatet e qendrës së studimeve Pew, e cila publikoi sot raportin vjetor mbi industrinë amerikane të lajmeve. Studimi i ri tregon se problemet buxhetore po i detyrojnë mediat amerikane të shpenzojnë më pak për mbulimin e ngjarjeve, duke bërë që shikuesit dhe lexuesit të marrin lajmet e ditës nga interneti, sidomos përmes rrjeteve sociale. Në raportin vjetor të qendrës së studimeve Pew mbi industrinë amerikane të lajmeve, thuhet se afro 1/3 e njerëzve të anketuar nuk ndjekin më televizionin apo gazetën që ndiqnin më parë, sepse ato nuk ofrojnë më informacionin që ofronin. Raporti përmend efektet e drejtpërdrejta që ka patur shkurtimi i gazetarëve, duke thënë se tani gazetarët i hynë më pak në thellësi analizës së ngjarjeve, ndërsa televizionet i kanë rralluar lajmet e shkurtra. Në studim thuhet se rrjetet televizive kablore si CNN transmetojnë tani më shumë intervista dhe më pak lajme drejtpërdrejt, që dikur luan një rol shumë më të madh në programet e tyre. Në nivel lokal, të rinjtë amerikanë po i braktisin emisionet e lajmeve televizive. Shikueshmëria mes të rinjve nën moshën 30 vjeç ka rënë nga 42% në vitin 2006 në 28% vitin e kaluar. Në të njëjtën kohë, të dhënat e revistës amerikane të gazetarisë tregojnë se mediumet e ndryshme po shkurtojnë numrin e gazetarëve që mbulojnë institucionet kryesore qeveritare, si Departamenti i Shtetit dhe Departamenti i Mbrojtjes, si dhe po mbyllin zyrat që mbajnë pranë këtyre agjencive qeveritare. Studimi Pew thotë se një pjesë më e madhe e amerikanëve nuk janë të vetëdijshëm për arsyet e këtyre shkurtimeve. Sondazhi i kësaj qendre tregon se 60% e njerëzve kanë dëgjuar shumë pak ose as pak në lidhje me trysnitë financiare me të cilat po përballen kompanitë mediatike. Ndërkohë që amerikanët lexojnë më pak gazeta dhe shikojnë më pak lajme në televizion, ka patur një rritje në konsumin e lajmeve në internet. Studimi thotë se numri njerëzve që i marrin lajmet nga burime në internet u rrit deri në 7% vitin e kaluar. Lajmi i mirë për mediumet të tilla që prej dekadash mbizotronin tregun e informacionit si NBC, CBS, New York Times dhe Washington Post është se faqet e tyre të internetit zënë vendet e para në trafikun e lajmeve online. Por lajmi i keq është se ato nuk kanë nxjerrë shumë të ardhurat nga reklamat digjitale. Prandaj gjithnjë më shumë gazetat po përpiqen të detyrojnë konsumatorët të paguajnë për të hyrë në faqet e tyre. Sipas raportit, 450 nga 1380 gazetat e përditshme në Shtetet e Bashkuara kanë njoftuar plane ose kanë filluar të vendosin tarifa për lexuesit që duan të marrin lajmet nga portalet e tyre.